Ndalo për një moment, sepse ajo që do të dëgjosh tani nuk është për të gjithë. Sot, diku në këtë botë, emri yt u përmend në një lutje. Jo rastësisht, jo pa arsye. Dikush foli me Zotin për ty. Dhe nëse po e dëgjon këtë tani, atëherë kjo nuk është një video e zakonshme. Është një mesazh që duhej të të arrinte. Qëndro deri në fund, sepse ajo që do të kuptosh mund të ndryshojë mënyrën si e sheh jetën tënde. Sot për ty mund të ketë qenë një ditë e zakonshme. U zgjove si çdo mëngjes tjetër, ndoshta me pak energji, ndoshta me mendime që të rëndonin mendjen. Vazhdove rutinën tënde pa e ditur që diçka e padukshme po ndodhte në të njëjtën kohë. Ndërsa ti merreshe me jetën tënde, diku tjetër dikush ndaloi për një moment. Nuk ishte një moment i rastësishëm, ishte një ngjesi e fortë që e bëri atë person të mendoj për ty. Jo për pak sekonda, por thellë, me ndjenjë të vërtetë. Ai person mbylli syt dhe filloi të lutet. Nuk përdori fjalë të bukura apo të komplikuara. Ishte një lutje e thjeshtë, por e sinqertë. Dhe në atë lutje, emri yt u përmend me një ngjesi që nuk mund të përshkruhet lehtë. Ndoshta ti nuk e ngjeve atë moment. Ndoshta nuk ndodhi asgjë e dukshme në jetën tënde menjëherë, por kjo nuk do të thotë që nuk ndodhi asgjë. Sepse kur një lutje vjen nga zemra, ajo nuk humbet kurrë. Ti mund të pyesësh veten tani, kush është ky person? Kush mund të jetë duke u lutur për ty pa e ditur ti? Është dikush që e njeh apo dikush që nuk e ke menduar kurrë? E vërteta është se jo çdo lidhje në jetën tonë është e dukshme. Ka njerëz që na mbajnë në zemër edhe kur nuk janë më pjesë e përditshmërisë sonë. Ka njerëz që nuk flasin shpesh, por ndjejnë shumë. Ndoshta është dikush nga e kaluara jote, dikush që ende kujdeset për ty në heshtje, ose ndoshta është dikush shumë më afër se sa mendon. Dikush që e sheh dhimbjen tënde edhe kur ti nuk e tregon. Dhe ndërsa ti vazhdon jetën, duke menduar se askush nuk e kupton atë që po kalon, ai person vazhdon të lutet për ty, pa kërkuar asgjë, pa pritur që ti ta dish. Kjo është fuqia e një lutjeje të vërtetë. Ka një arsye pse kjo lutje ndodhi pikërisht sot dhe jo dje apo nesër. Sepse ndoshta, pa e kuptuar, ti ke arritur në një pikë ku shpirti yt ka nevojë për forcë. Mund të mos e kesh thënë me zë të lartë, por brenda teje ka pasur pyetje, lodhje dhe ndjenja që nuk i ke ndarë me askënd. Ndoshta ke buzëqeshur para të tjerëve, por brenda ke qenë duke luftuar. Ndoshta ke menduar të heqësh dorë nga diçka e rëndësishme, dhe pikërisht në atë moment të heshtur, dikush e ndjen. Jo sepse i the, por sepse ekziston një lidhje që nuk ka nevojë për fjalë, dhe ajo lidhje e shty atë person të ndalojë dhe të lutet për ty. Kjo është ajo që shumë njerëz nuk e kuptojnë. Lutja nuk është vetëm fjalë, është ndjesi, është energji, është një thirrje që shkon përtej asaj që ne shohim. Dhe kur dikush lutet për ty në momentin që ke më shumë nevojë, diçka fillon të ndryshojë, edhe nëse ti nuk e sheh menjëherë. Dhe ajo lutje që u bë për ty nuk ishte bosh. Nuk ishte thjesht një moment që kaloi dhe u harrua. Ajo mbante brenda saj diçka shumë më të thellë, shpresë, besim dhe dëshirë që jeta jote të ndryshojë për mirë. Kur një lutje vjen nga zemra, ajo krijon një ndikim real. Nuk është diçka abstrakte. Është një forcë që fillon të lëviz gjërat në mënyra që ne nuk i kuptojmë mënyrë. Ndoshta ke ndjerë ndonjëherë që një situatë u qetësua papritur, ose që një problem nuk u bë aq i rëndë sa pritej. Këto momente nuk janë gjithmonë rastësi. Ato mund të jenë përgjigjet e heshtura ndaj lutjeve që janë bërë për ty. Sepse kur emri yt përmendet para Zotit, ajo nuk mbetet pa përgjigje, edhe nëse përgjigjja vjen në forma që ti nuk i dallon menjëherë. Dhe kjo është ajo që po ndodh tani, në jetën tënde. Mendo për jetën tënde për një moment. Sa herë ke qenë pranë një vendimi të gabuar, por diçka të ndaloi në sekondën e fundit? Sa herë një situatë që mund të kishte shkuar keq ndryshoi papritur? Ndoshta në ato momente ke menduar se ishte fat. Ndoshta ke menduar se ishte thjesht një rastësi e mirë. Por nëse e sheh më thellë, mund të kuptosh se nuk ishte vetëm kaq. Sepse ndërsa ti po përjetoje ato momente, dikush ishte duke u lutur për ty, duke kërkuar që ti të mbrohesh, që ti të mos bësh gabimin që mund të dëmtonte, që rruga jote të drejtohej në mënyrën e duhur. Dhe ndoshta,
Ajo lutje ishte arsyeja pse gjithçka ndryshoi. Jo gjithmonë ne e shohim dorën që na mbron, por kjo nuk do të thotë që ajo nuk është aty. Dhe tani, vjen pyetja që ndoshta po e mendon që nga fillimi. Kush është ai person? Është dikush që e njeh? Dikush nga familja jote? Apo dikush që e ke takuar dikur dhe nuk e ke menduar më? E vërteta është se përgjigja nuk është gjithmonë e thjeshtë, sepse jo çdo lutje vjen nga vendi që pret. Ndonjëherë është dikush që nuk flet shumë me ty. Dikush që nuk shfaq gjithmonë atë që ndjen, por brenda ai person mban një kujdes të thellë për ty. Ndonjëherë është dikush nga e kaluara që ende nuk të ka harruar, ose dikush që e sheh dhimbjen tënde nga larg dhe zgjedh të lutet për ty. Dhe ndonjëherë është dikush që ti kurrë nuk e ke kuptuar sa shumë të do. Sepsi disa njerëz nuk e tregojnë dashurinë e tyre me fjalë. Ata nuk flasin shumë, nuk kërkojnë vëmendje dhe nuk përpiqen të jenë në qendër të jetës tënde. Por kjo nuk do të thotë që nuk kujdesen. Përkundrazi, ata kujdesen në mënyrën më të thellë, në heshtje, pa zhurmë, pa pritur asgjë në këmbim. Dhe lutja është mënyra e tyre për të qenë pranë teje, edhe kur nuk janë fizikisht aty. Është mënyra e tyre për të të mbrojtur, për të të ndihmuar dhe për të të dërguar forcë kur ti ke më shumë nevojë. Dhe ndoshta, ky është lloji më i pastër i dashurisë që ekziston. Një dashuri që nuk kërkon të shihet, por që ndikon gjithçka. Dhe tani, ndalo për një moment dhe dëgjo brenda vetes. A ndjen një qetësi të lehtë, një ndjesi që nuk e shpjekon dot plotësisht. Kjo nuk është rastësi, sepse kur dikush lutet për ty me gjithë zemër, ajo lutje nuk qëndron larg, ajo arrin tek ti, ndoshta jo si fjalë, por si ndjesi. Një qetësi që vjen papritur, një forcë që të ndihmon të vazhdosh, një siguri që gjithçka do të bëhet mirë, edhe kur nuk e di si. Këto janë shenjat, shenjat që dikush është duke u lutur për ty. Dhe nëse po i ndjen këto tani, atëherë kjo do të thotë që ajo lutje tashmë ka arritur tek ti. Sepsi kur emri jut përmendet në një lutje, gjërat nuk mbeten njësoj. Edhe nëse ndryshimi është i ngadalt, edhe nëse është i padukshëm në fillim, diçka fillon të lëviz. Rruga jote fillon të drejtohet ndryshe. Situatat fillojnë të ndryshojnë. Disa dyer mbyllen dhe disa të tjera hapen, pa e kuptuar ti pse. Dhe ndoshta, ajo që po ndodh tani në jetën tënde nuk është rastësi. Ndoshta është fillimi i përgjigjes, sepse çdo lutje që bëhet me besim sjell diçka me vete, dhe ajo diçka mund të jetë pikërisht atë që ti ke pritur për një kohë të gjatë. Dhe tani ti e di. Ndoshta nuk e di saktësisht kush është ai person. Ndoshta nuk do ta marrësh vesh kurrë me siguri. Por kjo nuk është gjëja më e rëndësishme. Ajo që ka rëndësi është kjo. Dikush po lutet për ty. Dikush po e përmend emrin tënd me dashuri, me besim, me shpresë. Dhe kjo do të thotë që ti nuk ke qenë kurrë vetëm. Nëse e ndjeve këtë mesazh, nëse diçka brenda teje u prek, atëherë mos e shpërfill, sepse ndoshta kjo video erdhi tek ti për një arsye. Shkruaj në komente, nuk jam vetëm. Pëlqeje videon. Abonohu për më shumë mesazhe si ky. Dhe dërgoje këtë video tek dikush tjetër, sepse ndoshta edhe emri i tij u përmend sot në një lutje.